Grazhdi i Krishtit. Këtë vit, ndryshe prej viteve tjera, në kishën tonë nuk përbahet prej sanës e prej kashtës, por përbahet konkretisht prej një këtyne copëzave të letrave. Një këto letra ngjyra ngjyra, në cilat janë shkru me njete, qëllime të nanave, të babave, gjysheve, gjyshave, të t'rijve, t'rejave, të fmijve. Janë lutje për lutje. E Krishtin e kena vendos mi to. Për me ushqy të gjithsecili prej nesh atë bindjen që Krishti vjen e lind në ato kërkesat tona ma të fuqishme, në nevojat tona ma të thella, i mush plot me dritë e çon të tona në plotësi. Ai vjen në historinë e jetës tonë, me gjithçka që kena, me larmishmëri të ndryshme, edhe ripërtrin, knell, mush me jetë gjithçka. Krishti lind në ne, në jetën tonë, edhe e mush atë me dritën e vet, tu largu çdo terr, çdo mangësi e çdo problematikë.